Nuk ka Kurani vetëm mu ledzu si një liber. Një plak para lufte shkova me i bo zjarët. Akreba Allahu e më shirof të konë muslimone e mirë, ka falë namaz. Tha, o djali jem, tha, po du me dvetë, tha. Tha, unë e për gjithë dë gjymo. Tha, unë nuk di me ledzu Kur'anin. Tha, qërë ku e kom Kur'anin e kësh pas mëshafin arabisht, mi televizor. Tha, unë e për gjithë dë gjymo, masi e fali sabahin, marra vdes, edhe këthena ka kibla, dhe gjani. Ska dit kjo. Tha, dhe e marrë dhe e qeli Kur'anin flet për flet. Deri në fund. Për gjithë dë gjymo. Tha, vallahi, tha, djemët, i kom 4 djemë, po më shkojnë mirë. S'po kanë problem me zvete. Bereqetin Allah jo ka qu. Tha, unë e qështu bëj, tha. Qështu më kam su, tha, edhe nona ka po. Tha, e nonën e kam su gjyshja. Qka me i thonë, këse i plaket mirë. Qysh me jalendu zemrën. Kjo punë s'ka kur gjo kjo. Kjo punë më shtë. Palidhe jo kjo punë. Po qysh me jalendu zemrën, kësa i plaket. Që e cila i kishte ma shumë se 70 vite, që sa vjetë për e bënë këtë punë, ta shumë në mjallin du zemrën. Po, kjo për ju nuk vlenë, se hali kësaj plakë është si kur hali ati njerit që u taku me Hazreti Musa në ka thonë, apo më këshyrë, apo di mu falë, hajtë tani se mu falë, shkoj hypi një farë bregi, u lëshu të poshtë, rëkotel. Tha, qka e ka bënë, tha, qështu falë në une? A qka? Tha, qështu falë në une? Tha Allahu të ndërovë, tha nuk falet namazi kështu. E janë nisi Hazreti Musaja me mësu që shdo të mu falet, që shdo të mu falet. Erdhak një Hazreti Musaja mu këthyn vendin e vetë. Hypin anije, tash këty me ndu që shi ka thonë Hazreti Musaja mu falet. Edhe kisharu diqka, po donë me hinë deti mu mbyt. Aje ish nisi anija, tha, o Hazreti Musaja, tha kom haru. Tha o falet që shje falet. Po kjo nuk vlenë për ju. Se ju e keni Google Earth, e keni iPad-in, e keni wireless-in, dini me bosh karkime, dini me hi në iTunes, me lyp aplikacione, ose dini këto, din këto, din, o, oh, shumë për dishëti. E Kuranin së pëdën me dit? Kuranin së pëdën me dit? Ja. Para to, na kemi nevoj. Para to, ne kemi pa të arsysh me këto 4-5 javë, dëbojmë thirje që të vetëdisohemi përbal këti Kurani, përbal madhështisë e Kurani, përbal dëvërtetave të Kurani.